Të ndëruar teleshikues, jemi rikthyer tek zona zero ku do të diskutojmë për ide të ndryshe brenda kampit opozitar. Kam derën që në studio të kem të ndëruarën Rudina Hajdari, ish deputete e Partisë Demokratike. Rudi, mirë se ke ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Është folë shumë për ty rreth ideve ndryshe në mbledhjen e fundit brenda Këshillit Përgjithshëm të Partisë Demokratike, për çka të kam ftuar që të flasim bashkë. Dhe kam fatbardhë mirë se ke ardhur, Kadilli, Partia Demokratike, po ashtu jemi një partie me Rudinën. Në antari Partisë Demokratike jam, por kam qenë gjithmonë pret pak në disa vitesh në atë që unë e quaj Iniciativa Demokratike, brenda Partisë Demokratike, tentativa për të krijuar një lëvizje për të ndryshuar opozitën. Faleminderit shumë, edhe Adriatik Lapaj, Shqipëria bëhet. Mirë se gjeta. Mirë se keni ardhur. Po e filloj me Rudin. Gati të gjithë... E kundërta do që gabim. E kundërta do që gabim. Pse? Ne tre. Unë besoj që në një pikë bashkoni që gjithë që duhet këtë reforma, në rrëtë parë reforma brenda Partisë Demokratike, ata që vërtet e dojnë me zemër e me shpirt Partinë Demokratike, duhet thojnë dhe mendojnë që brenda PD-s duhet këtë reforma. Ju, Rudi, keni hudhë disa ide edhe publike për çka është fjala? Në mbledhjen e fundit të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, unë hodha propozimin për të patur një kandidat të ri për kryeministër në zgjedhjet e ardhshme, ndaj vetëm 9 muaj, ndaj mendoj që nëse Partia Demokratike dhe vërtet do kishte një fitore dhe do kishte një rotacion politik, do duhej që të kishte një kandidat të ri për kryeministër dhe jo vetëm, kishte edhe një ekip të ri profesionistësh që sjellin një frymë të re brenda Partisë Demokratike dhe që bën një kontrast goxhat madh me qeverinë aktuale. Vetëm shumë mendoj që ne mund të jemi të suksesshëm. Padyshim që në këtë propozim unë nuk lash pa përmendur faktin që zoti Berisha ka bërë çka është e mundur për Partinë Demokratike në këto 2 vjet apo në gjithë eksperiencën e tij politike, ka patur një eksperiencë të jashtëzakonshme. Do mbetet gjithmonë një lider historike Partisë Demokratike, por mendoj që në gjitha betejat që ai ka fituar, tashmë është koha që të bëjë një hap pas për të mirën e Partisë Demokratike apo për fitoren e Partisë Demokratike, duke gjetur një figurë të re të Partisë Demokratike ku të ketë një unitet brenda demokratëve dhe të ketë një risi, sepse do kohët e kërkojnë diçka të tillë për Partinë Demokratike. Dhe mendoj që zgjedhjet e ardhshme është momenti i durë dhe koha e durë për të arritur në këtë qëndrim dhe mendoj vetëm shumë mund të kemi një fitore brenda për Partinë Demokratike, por edhe për vendin që për të qenë një parti konkurruese në tregun politik ku sot mendoj që Partia Demokratike i ka të gjitha shanset për ta fituar duke marrë parasysh gjitha skandalet dhe aferat e qeverisë aktuale. Atbart. Kërkesë krejt arsyshme, por po të kemi parasysh kontekstin politik, është krejt jashtë realitetit Partisë Demokratike. Kthimi i zotit Berisha në kryet Partisë Demokratike ka qenë një vrasje për Partisë Demokratike. Në kuvendin që u bën në stadium, ja kanë bërë thirrje drejt, mos u ktheni në kryet kësaj partie, sepse i vrisin të ardhmen kësaj partie. Projekti politik i Partisë Demokratike, i drejtuar nga zotit Berisha, e kreu jetën e vetë, edhe biologjike, po të duash, deri në 2013-ën, kur ne humbëm zgjedhjet. Vazhdimi me zgjatimin e ti për tacë, Lulzim Bashën, edhe për 8 vjetë, i fsheur, pra sikur nuk që e Berisha, po që e përsëri Berisha, me një zgjatim për tacë si që Basha, qoj në 2 humbje radhasi, në opozitë. Duke pasur ballë një qeveri të stër konsumuar, një qeveri me skandale korruptive dhe me dështime ullëritëse, dhe të kërkojmë sot mirë kuptim nga Berisha është e kotë, mund tjetë ndershme, mund tjetë drejtë, po është e kotë. Vetë përmbajtja nuk një jetë as nga Berisha, as nga Rama, as nga Meta, as nga Lulzim Basha, që ka bërë çdo gjë për të dështuar vetën e tij dhe përsëri do të ri kryetari një partie dhe do të krijojë ndoshta edhe një parti tjetër. Nuk mundet politika shqiptare të vazhdojë të jetë peng e voluntarizmit të këtyre individëve politik, që janë kapur mas pushtetit me thonjë,
dhe politikën e kanë mjetin e jetesës tyre, mbi jetesës tyre. Nuk e kanë artë qeverisje, nuk e kanë dhënje përgjigje, një mjet për dhënë përgjigje qytetarit shqiptar. Po ta dinë të Berisha, po të mendonim në një moment që ishte i vetëpërmbajtur, s'duhet ishte këthyrën në kryet se partije. Sepse këthimi ti e vrau përfundimisht të ardhme në kse partije. Kjo parti i ka kryer ditët e saja. Nuk mundet të vazhdoj më me këtë projekt politik, me këtë inerci për mua tërësisht e konsumuar. Tani, a jeni ju për reforma si që është Rudi, apo jeni për ndryshime radikale që si është armën e PD-së? Unë nuk pres që të ndryshimi PD-së të vim nga një negociat, qoftë edhe ndershme, për e them, apo mirë kuptimi dhe vetë përmbajtje Zotit Berisha, apo atyre që janë rrotu. Ajo parti, kush ka iluzioni që është Partia Demokratike Gabon, ajo është Partia Berisha, tashmë dhe trashgushme në familje. Kush ka menduar, ka pasur gjithë drejtë në Zotit, miqtë mi, kolegët mi, kanë besuar që me Berishën por i themelojë Partia Demokratike. Në fakt, por i ngrije i kullë e Berishës. Ajo është parti e Berishistëve. Atje po nuk the që e dua me përvdekje Berishën, ma tjetër Rudi kujdes të thotë, a i do ngellet, nuk do ngellet, do ketë gjithë kusuret e jetës vetë, dhe meritat e veta, po dhe dështimet e pa imaginushme për një politikan. Të gjithë që janë atje duhet kujdesen tonë një fjallë mirë për Berishën. Amerika është pak ma diplomate. Jo, nuk e kam, Rudina është më e drejtë për drejtë, më falë që e kisha. Jo, nuk është qështja, të digjosh... Ja, për Qezarit atë që i takon, dhe vërtet, Zoti Berisha për Partinë Demokratike ka qënë një nga themelusit e saj, ka bërë një kontribut të jashtëzakonshëm, është një nga politikanët që unë sot e respektoj, ka bërë një betejë të jashtëzakonshme për ringritjen e Partisë Demokratike, pra gjithë... Kur ringrit partia? Duhet pa tjetër të... Partia ka rënë nga momenti që mori Berisha, ka rënë të 25-25... Po, erdi si pasoj se unë nuk kam dëshirë të bëj debat. Jo, nuk e kam formë debati. Po, erdi si pasoj e asaj që ndodhi me Zotin Pasha. Sepse unë nuk mendoj që Zoti Berisha do ishe rikthyer si kryetar i Partisë Demokratike, nëse nuk do ishte ajo ngjarje që i ndodhi me Zotin Pasha, i cili në fakt i ramë një thik pas shpine Zotit Berisha, dhe një farë mënyre Zotit Berisha ju desh që të rikthyeshe pra në këto post, dhe në momentin që antarësia e votoj Zotin Berisha, ne nuk kemi askushit për ta vëndë më dyshje këtë rezultat. Unë po flasë për një propozim, a miret kjo, prandaj e bëj këtë propozim në këshillin kombëtar të Partisë Demokratike, prandaj përdor mënyrën time për të dhënë opinionin bi mënyrën se si unë mendoj qka është e mira për Partinë Demokratike dhe qfar, si mund Partia Demokratike të fitoj, sepse unë mendoj që edhe Berishisët, edhe Zoti Kadili, edhe unë, edhe çdo kush tjetër, mendoj që prioriteti ynë është Partia Demokratike të vinë në pushtet. Atëre, opinionet tona mund të jenë të ndryshme, por duhet gjejmë një pikë përbashkët në mënyrën se si vihet në pushtet. Dhe unë këtë kam në ndërmendje, pra suksesin e Partisë Demokratike dhe si vihet në pushtet. Dhe jo karjerën time personale, dhe jo se si mund të më atakojnë Berishistat apo jo, apo se kush tjetër në një kamp tjetër. Për këto unë jam eftot ndaj gjykimeve apo opinioneve të tjere. Ky është mendimi im dhe kam mundësin për të shprehur këtë opinion brenda këshillit kombëtar, mënyrën se si unë mendoj që Partia Demokratike duhet të ecë përpara, duke marrë parasysh që na ndajnë vetëm 9 muaj nga zgjedhjet e ardhshme. Edhe rrezikojmë një mandat katërt të Ramës, që do ishte kjo do ishte një vrastare për të ardhmen e Shqipërisë, duke marrë parasysh sensuse, duke marrë parasysh të gjitha ngjarjet që po ndodhin sot në Shqipëri, që do ishte vrastare për të ardhmen e Shqipërisë edhe të brezave tanë që po na e vrasin të ardhmen në këtë vend. Dhe çfarë duhet të bëjmë neve është që të bëjmë çka është e mundur për të unifikuar si opozitar dhe për të gjetur si është mënyra më e mirë që të kemi një rotacion politik. Mendoj që është i domosdoshëm. Çfarë jeni ju ndryshe prej gjitha partive tjera? Se ju në fakt jeni opozit kundër gjitha partive. A jam korrekt apo jo? Unë mendoj edhe kundër opozitës keni bërë. Jemi alternativë për të bërë ndryshimin. Kështu e konsiderojmë veten, nuk është se kemi qëllimin vetë me u marrë me këta të së shkuarës. Unë shoh të djathën e cila padrejtësisht në Shqipëri është marrë peng në siglin e një partie, e cila vetëm djathë që nuk është, me thënë drejtën. Enver Hoxha me këta nuk ka asnjë ndryshim në kozë gjatjen e pushtetit. Aq e mbajti dhe ai. Me këta, me këndë.
Të gjithë tre veta kanë që qarkuin në tranzicionin shqiptar. Se thonë njerëzit këtu që jemi të zhgënjur, s'kemi kë votojmë, na zhgënjejnë të gjithë, na kanë zhgënjur të gjithë. Në fakt shqiptarët kanë votuar tre njerëz. Kanë votuar zotin Sali Berisha, këtu e 34 vite, kanë votuar zotin Ilir Meta, këtu e 34 vite, dhe zotin Edi Rama, këtu e 27-28 vite, se ka qenë dhe zotin Nano në lojë pak më parë. Praktikisht janë rrotulluar të njëjtët njerëz sa u ka dalë gjalpi dhe ata nuk e dinë më vetë ku janë. Pra nuk kanë provuar shqiptarët ta ndryshojnë, kanë ndonjë aty. Kështu që nuk është e vërtetë ajo që të gjithë janë njësoj. Jo, keni qarkulluar të njëjtit njerëz dhe u duket sikur ndryshoni, thjesht xhironi në vend. Të njëjtit njerëz. Tani ta ndajmë pak të djathtën dhe të djathtët nga ata që i kanë marrë peng të paktën përmes një sigle, mendoj unë. Unë jam një familje pak nga gjyshi nga nëna, që gjyshi im kur punonte në kufi rrinte me ushtarte supi nga pas se mos arratisej, se e kish gjysmën e familjes të arratisur në Amerikë. Kështu që nga këto histori unë nuk kompleksojmë fare nga këta njerëzit cilët bëjnë si të djathtë, po ndërkohë kanë qenë antarë të Partisë Punës. Nuk më kompleksojmë fare mua këta. Nuk ka kështu nga këto histori. Tani unë mendoj që këtu ka vend për një ndryshim të madh. Dhe për këtë jemi në fushën e betejës. Pastaj ne mund të dalim thjesht delirant edhe idealistë të smurt, cilët ja kanë futur kot. Njerëzit nuk na mbështesin, njerëzit duan këta, vazhdojnë me këta, në rregull, nuk ka asnjë problem. Ky është një lloj sporti që luhet me njerëzit përballë. Pra, politika është një vetëm sa do të bindni ju elektoratin me smë shku mbrapa këtu. Ja, ndaj kam ardhur këtu sot. Një nga arsyet që jam këtu është mundojmë të bind 5, 10, 50, 5000, sa të mund. Sa të kap sot? Për të ndryshuar atë bindjen e tyre që duhet bërë ndryshimi. Tani unë mendoj që lufta është për të ardhmen. Ka ndodhur çka ndodh, unë nuk e kam shkopin magjik të kthej kohën edhe të kthehem edhe të korrigjoj ato që ka ndodhur. Por të flasësh për të djathtën shqiptare dhe të mos thuash që kjo partia që u krijua nga studentët dhe nga gjithë përndjekurit politik që vuajtën 45 vite dhe kishin ëndra për 45 vite nën komunizëm, nuk e zgjidhi problemin e pronës, se ishte pronarëve, ky është fakt. 30 e ca vjet, nga cila 13 vjet qeverisi kjo parti, nuk u zgjidhi pronën i shpronarëve. Përkundrazi, bëri që pronar këtu të dalin deputet, të afërm deputetësh, gjyqtar, të afërm gjyqtarësh, prokuror, të afërm prokurorësh, ë? Por pronarët e vërtet ende sot se kanë zgjidhur problemin e pronës. Ra një shtyu. Vimte ishte dënuarit politik. Një parti që qeverisi 13 vjet dhe nuk zgjidhi dot problemin e atyre që bën burg për idet. Dhe mbi idealet e cilave u krijua ajo parti, dhe i ka lënë sot që t'i kërkojnë lek nipërve të atyre që i dënuan dje, për mua është dështim fatal, iku dhe kjo e dyta. Demokratizimi dhe konkurenca, a erdi me këtë deviz PD-ja në 92-shin? Po, nuk e ka ruajtur, pse? Sepse ka 34 vite me i lide, një njeri i cili po rri, po i afrohet e verogjës në kohën e zgjatjen e ndënjës pushtet dhe kapjes e një subjekti politikë. Atëhere, tre shtyllat me të cilat u krijua kjo parti nuk ekzistojnë. Çfarë është një parti politike? Është një bashkim vullnetësh individësh për interesa të caktuara për të realizuar qëllime dhe ide të caktuara në shoqëri. Atëherë un po të them, mos e trajtoni një parti si një gjë të pandryshueshme dhe të pavdekshme. Partitë lindin dhe vdesin si dhe njerëzit. Lind, je fëmijë, adoleshent, marturohesh, martohesh, bën fëmijë, bëhesh gjysh, vdes. Edhe partitë. Lindin, maturohen, realizojnë qëllimet ose dështojnë, vdesin. Kështu që kjo ideja që u bubu se po na iku Enveri, ne do ham bar, apo po na iku Saliu, ne nuk kemi ç'bëjmë, apo po na iku Rama, ne nuk kemi KV-m, unë te këto nuk e gjej veten. Nuk e gjej veten dhe jam në këtë rrugë për të dhënë një model të njerëzve të cilët e shohin politikën si kontribut, jo si vend pune. Kaq. Mos zgjatem që të mos marr kohë dhe kolegëve. Faleminderit. Faleminderit. E raport që dikush e shef që ka fol dhe në limeta, se mu po ma kësë përdorin nga njerë pëse nuk i ndërprej më safert, nuk ashtë... Rude, më intereson shumë me dit kjo ideja jote në praktik, si pas teje, si do të funksiononte? Beson ti që Berisha mund të largohet nga partia demokratike, ose Edi Rama mund të largohet vullnetarisht, ose Ilir Meta, dhe në qovë se nuk beson, a ka apsirë për krimin e një partije të re me demokratë në Shqipëri, apo do vazhdojnë aty ku jeni? Mendoj që largimi është i pashmangshëm. Do vi një ditë që do largohet. Një ditë po kur? Dhe qështja është
Çështja është faktori kohë. Pra, kur është momenti? Pra, një lider i mirë, i suksesshëm, që ka intuitën politike, e di shumë mirë se kur është koha për të cajet zvarisin, pra, rrugëtimin e tyre politik, ca nuk e kanë këtë instinkt politik, ca mundohen, kryesisht dim shëmbuj që momentin që je në krye të një partie, flasim për Zotin Berisha nuk është se ka një lloj pushteti, është kryetari i Partisë Demokratike, nuk është se flasim për njëri që ka pushtet në qeveri, apo pra pushteti i Zotit Berisha ka qenë para shumë vitesh. Ai sot është një lider historik i Partisë Demokratike, por nga ana tjetër dhe një koordinator ideve apo të ardhmes Partisë Demokratike, apo si do ecim përpara aksionin opozitar, mënyrën se si ne do organizohemi apo do shpalosim idet tona, pikat tona, platformën tonë në zgjedhjet e ardhshme. Mendoj që Zoti Berisha i ka shërbyer kësaj partie, sidomos këto dy viteve të fundit që bëri një betejë të jashtëzakonshme, sepse ne flasim për bazën, për demokratët, dhe demokratët ishin goxha të zgënjur në mënyrën se si Partia Demokratike u përça dhe pati një ndarje të demokratëve në bazë. Plus flasim dhe një Parti Demokratike që psoi disa disfata të rënda kur la mandatet, kur bojkotoi zgjedhjet e 2019-s, që shumë demokratë mbetën në rrugë dhe pa pozicione dhe pa bashki. Pra, flasim për disa etapa brenda Partisë Demokratike që duhen, më të gjitha këto ngjarje duhen reflektuar dhe duhen, ne duhet të mësojmë nga gabimet tona. Dhe ky është një moment që patjetër që peshën kryesore në këto gabime apo në reflektim, gjithmonë e mban kryetari i partisë. Dhe Zoti Berisha ka një peshë të madhe përsa i përket të ardhmes Partisë Demokratike. Deri tani unë mendoj që ai e ka kryer misionin, ka bërë betejat e jashtëzakonshme, por tani ne do flasim për të ardhmen. Dhe e ardhmja, dhe padyshim që nesër prapë do e ketë në dorë antarësia dhe do jetë e vështirë, prandaj gjatë fjalës sime në Këshillin Kombëtar fola për një ide që kishte lidhje me garën. Pra ne duhet të rikthejmë garën në Partinë Demokratike. Jo vetëm, pra gara është e vështirë, pra kur flasim për garën, gjithë e dimë që Rudina Çari duke folur për garën. Po flasim pak të minimumit, krijojmë kushte të barabarta për ata të cilët kanë ambicie brenda Partisë Demokratike për ta udhëhequr, për të qenë pjesë ekipit drejtues, pra të krijojmë kushtet e barabarta. Pastaj do padyshim që do prevaloj vota e anëtarëve të Partisë Demokratike. Kjo nuk sepse duhet në fund të fundit çfarë duhet luftojmë ne brenda Partisë Demokratike, që të mbysim autokracinë në mënyrë që ky rol, ky model, pastaj të përkthehet në mënyrën se si ne do qeverisim. Nëse ne nuk brenda Partisë Demokratike nuk luftojmë autokracinë 1 dhe korrupsionin 2, që tregojmë që kemi figura të papërlyera, figura të reja, figura të cilët do jenë nesër hije të ministrave apo të funksioneve të ndryshme dhe që janë të denjë për ta marrë nesër këtë funksion, vetëm kështu ne mund të arrijmë që të ngjallim shpresën dhe të uzurpojmë apo të kemi mënyrën për të thithur atë elektorat gri apo ata votues të cilët nuk marrin pjesë në zgjedhje, nuk duan të jenë pjesë e zgjedhjeve, nuk kanë fare shpresë në politikë. Dhe sot ka shumë prej tyre që ndjehen komplet të zhgënjur nga politika shqiptare, nga opozita, nga qeveria Rama, patjetër më shumë, por edhe opozita duhet bëjë detyrën e saj që të rikthejë dhe shpresën që qytetarët kthejnë syt drejt tyre. Para se të drejtoj një pyetje zotit Kadili, për mu je super i qartë në detë tua, sepse ti e ke studiu realitetin politik balkanik, ju vetëm të Shqipërisë. Për fatin e keqë, zerat si kurse ju është bajagi vështirë me u akceptu në elektorat, sepse unë e kam thonë për shumë për Albin Kurtin. A të shumë ka një elektorat të besushëm, së që ai me dal një dit edhe me thonë ka dal një qenë, para Grand Hotelit në Prishtinë, po hanë sopata. Elektorati ka me thonë, po, realisht, po ta studioni historikun e elektoratit prej Miloševićit, e deri të gjitha partit politike balkanike, në mentalitet jemi sikur ata të Homeinit në Iran. Do me thonë, dollim Halakula, Shve dhe Grekt. Do thotë, a i del një fashist grek, e ban eurodeputet, një njeri i cili ka qenë
i dënuar e i akuzuar për vrasje Fredi Beliri, atje në kufi, për përdosjet, simboleve kontare, e tjera, tjera. Tani, personalisht i se Rudi prap nuk më përgjigjën pytje. Në praktik, si do të funksionon të kjo reform branda partis edhe abeson ti, sincerisht, që Sali Berisha do dalë një dit që do ishte mrekulia për partin demokratike, për gjithë demokrat, me dalë atje në dritare si Papa John Pali, edhe me thonë, o demokrat të Shqipëris, unë kam baru misionin tim, dhe urdhëroni, filloni reformat. Ti personalisht si mendon, a mund ndodhë praktikisht një gjë atill? Jo, jo, sepse Zoti Berisha nuk doli nga shtëpia në moshë të thyrë për të rregulluar problemet e demokratëve dhe të Partisë Demokratike. Doli nga shtëpia në moshë të thyrë për të rregulluar problemet e veta. Unë nuk e kam konsideruar Berishën si periudhë e mbyllur politike për faktin se amerikanët e deklaruan non grata apo dhe britanikët më pas. Por sepse shqiptarët janë ndarë nga Berisha. Për histori politike të Partisë Demokratike unë mund t'ju kujtoj diçka. Për herë të fundit që Partia Demokratike, drejtuar nga Sali Berisha, dhe në pas Luizin Basha, po që ishte zgjatimi që thash, ka fituar mbi Partinë Socialiste, është 26 koriku i vitit 92. Kemi marrë ne 43.5% dhe ata 21.8%. Nga i moment e mrapa, nga referendumi 94, 6 në 94, e eqim në 6-7 nëse s'kanë qenë zgjedhje, 2001, 2003, 2005, edhe në 2005 në që kemi ardhur në pushtet, kemi qenë 150.000 vota minus, aksident politik, Fatosnanos i foli tjetër gjë, jo Koka, për të bërë strategji dhe veta politike, dhe ne kishim një kandidat të djathtë dhe 6-7 të majtë, se me vota ishin 10% më shumë partitë e pushtetit. Zdo këshin fituar asë 2005. Nuk fituam dot asë në 2009, në vitin më i mrekullueshëm për një forcë politike, mbas 4 vjetësh, kur këshim dyfishuar rrogat e arsimtarve, të shëndetësisë, këshim rritur pensionet, këshim hapur tunelin e Kalimashit, këshim rregulluar mbi 1000 ca shkolla nga 2500 që ka gjithsej Shqipëria. Dhe prap nuk fituam ne. Në vend të parë doli Partia Socialiste prap. Me një diram që kishte mezi, akoma kishte si gjyle në përkëm Fatosnanën. Pse? Sepse modeli politik ka qenë i kapërcyer. Dhe në 2013 ne morëm një ndëshkim, 1 milion vota kundra. Pse humbëm ne? Asnjë demokrat nuk e bën këtë pyetje. Por e kot u gdhin mafmur shqiptarët në mëngjes dhe than, po e votojmë kundra? Jo, se ju kishte ardhur deri këtu. Korrupsioni, dështime në qeverisje, konsum politik që vjen nga çdo lloj arsye tjetër. Tani këtë korrupsioni rojet e derës e bën, apo e bën ministra, kryeministri, drejtor, se un kur them qeveri e korruptuar, gishtin e çoj ke Edi Rama, e çoj ke ministrat, madje edhe me emra. Un nuk them roja e derës dhe një nëpunës aty bëri korrupsionin e madh. Po pse ke krahu jon këto i pas kanë bërë rojet e derës? Pastruset, në asnjë mënyrë jo. Sidomos ai. Ky konsum na heq moralin komplet. Se nuk e kuptuam nga 2013 dhe këndonim këngën, do bëhen pishman shqiptare, do ta kuptojnë që kanë bërë gabim që na votuan kundër ne. Dhe nuk u penduan asnjëherë shqiptarët, bile përkundrazi, votojnë edhe më shumë kundër nesh, sepse midis dajres Edi Ramës dhe zullumit Sali Berishës zgjedhin dajren Edi Ramës, me lodre, me curle, me dajre, festë është ajo. Midis festës dhe zhurmës zgjedhin festën. Që në fakt ishte tallje për opozitën. Tallje për opozitën është. Tallje sepse ai e ndjen avancimin që ka. Pse çdo sondazh nuk e nxjerr asnjëherë më shumë se 25% partinë e rithemeluar nga Berisha? Ku është kjo parti e ringritur dhe e forcuar? Se ishim 40% në 2021-shin, sepse njerëzit e dinë. Maksimumi i shprehjes që kemi ne është më bëj edhe një rnuse se disin usëroj. Nuk thotë më bëj 5 rnuse. Mirë, në bazë të krejt kësaj që ju thoni, po e pyes Adriatikun. Keni ju nevoj, krahu ju i politik, keni formu, akoma partijës keni formu? Partia është në proces në gjukat, besoj punditësh... Po, zyrtarisht akoma jo. Zyrtarisht jo, punditësh zyrtarisht. Po, do bëni thirrje për shembull personaliteteve të tilla si zoti Kadilli që t'ju bashkan gjitën? Ne, këto janë vendime të cilat i takojnë strukturave drejtuese të lëvizjes dhe nuk më takojnë mua aty. Po, gjithë. Po, unë po të përgjigjem. Okay. Ajo që di të them unë dhe pasi e dëgjoj prej disa herë zotin Kadilli, po dhe këtu sot, realisht është diskursi që duhet të ketë një njerëz politik.
mund të jem kundështar me zotin Kadilli nesër, mund ta kem përball, por realisht unë dua kundështarin dinjitos dhe të fort, me thënë drejtën. Se duke qenë kundështari dinjitos dhe I fort, unë do detyrohem të performoj më mirë me mbajt ritmin dhe në fund produkti do jetë më I mirë për të gjithë. Kështu që nuk kam asnjë kompleks në këtë drejtim, por për të thënë për vendimarrje që nuk më takojnë mua se si marr këtu, nuk të them dot. Ajo që unë di të flas me përgjegjësi të plot është që Shqipëria e ka kaluar atë moment politik tashmë. Momenti politik ku njerëzit trajtohen si thas me çimento ka mbaruar. Dhe ajo që po bëjnë shqiptarët, që në gjykimin tim është brillante, po bën një sjellje shumë të zgjuar politike. Po. Po e çon të keqen deri në fund që të mos ripërtëri më të keqen. Sepse për inat të Sali Berishës sohen Fatos Nano. Për inat Fatos Nanos rrisohen prapë Sali Berishë. Për inat të Sali Berishës dhe Ilir Metës I dhanë 1 milion vota e tjetrit dhe e zhbalancuan totalisht politikën dhe nuk mund të vazhdonin më qytetarët e këtij vendi të votonin për inat. Dhe Edi Rama sot rrin pushtet pavarësisht gjithë zullumit të madh korrupsionit që për mua është më I madh I gjithë historisë së tranzicionit. Këta janë të pa-parë. Pa krahasueshëm me asnjë gjë në korrupsion. A sa bënin ata në vit, këta e bëjnë në ditë me thën drejtën, por unë nuk I hy kush është më pak I korruptuar. Për mua po je I korruptuar, je I mbaruar. Ajo që kanë bërë shqiptarët tashmë është po e çojnë zullumin deri në fund. Pse? Po e lënë të keqen prek fundin për të çelur një bar I ri, pra për të lulëzuar nga e para një gjere. Ama po du ta pyes Rudinën. Në qoftë se qëndron kjo, që kjo qeveria është shumë e korruptuar, a pajtoheni ju që de facto dy liderët kryesor të opozitës, Sali Berisha dhe Ilir Meta, de facto nuk I kanë shpallë luftë korrupsionit, por I kanë shpallë luftë Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe SPOK-ut. Kanë, do me thonë, po bojnë luftë për vetën e tyre, jo për qytetarin, se kur ti thu janë të korruptuar dhe kur Spaku arreston zëvendës kryeministra, ministra, qënë në përburgje njerëz, trangu të lartë, krahu socialist, dhe ty prapë se prapë thu du moni... Jo, më delë në kraj, trajtojnë si të përndjeku politikë, I delë në kraj. Po, dhe në anën tjetër, ky gjdo natë duke majtë fjalime, me ndonë ju se vërtet Berisha do e fitoj luften me State Departamentin Amerikanë? Mendoj që pyetja kryesore duhet të jetë që kur flasin faktën për korrupsionin. Faktën ju e keni parë fare mirë që SPAK ka arrestuar njerëz të lartë të qeverisë Rama, ish zëvendës kryeministër, ministra e tjerë që janë brenda sot në qeli dhe pretendohen shumë të tjerë si Erjon Velia e tjerë që janë përfshirë në afera të korrupsionit me shumë të majme. Tani, kur flasin, duhet flasin për gjendjen aktuale dhe që ose flasin pastaj për opozitën, unë e kam opinionin tim edhe për këtë. Dhe prandaj, një arsye pse e them që një nga arsyet që pse Zoti Berisha duhet bëjë një hap pas, është që të për të evituar, si thua, këto lloj debatesh, e mira do ishte që ekipi I ri I Partisë Demokratike në mënyrë që të bëjë një kontrast masiv të dukshëm me qeverinë Rama dhe me ekipin e tij duhet të ketë një ekip të ri të cilët nuk janë të përfolur për afera korruptive, nuk janë të përfolur për gjarje të shkuarën të cilat I bëjnë ata të me më dyshje pra për qytetarë që nuk gëzojnë pra elektorat, por unë jam pro e atyre njerëzit të cilët sot ende gëzojnë, që janë jo vetëm ekipi ri në mosh, po edhe njerëz të cilët kanë qenë pjesë e qeverive të mërparshme, por gëzojnë një elektorat të shëndetshëm. Lutem, përgjigjemi një pyetje, strategjia aktuale e opozitës për ta goditur vetëm SPAK-un, dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, a do të ketë sukses? Mendoj që unë kam patur një qasje ku kam thënë që SPAK, apo qëfar doja unë si Rudin që të funksiononte në Shqipëri, është që ne të kishim këto shtyllat të ndara. Pra, drejtësia të funksionojnë në mënyrën e vetë, ketë një pushtet ashtu si që ka të drejtën kushtetuse, ashtu si që ka ekzekutivi, ashtu si që ka ligjvënësi. Pra, ne duhet të respektojmë këto
shtylla kryesore, pra të balancave të check and balances që duhet të ketë, duhet të jenë në Shqipëri. Pretendohet për një drejtësi të re. Padyshim që kam edhe unë më dyshjet e mia sa i përket funksionalitetit të SPAK-ut dhe ndoshta mënyrën e ngadalë që ka marrë përsipër sidomos në disa çështje që përfshin kryetarin e Bashkisë së Tiranës. Pra, sa i përket inceneratorëve nuk po lëvizet mjaftueshëm, sa i përket kompanisë PSD nuk po lëvizet mjaftueshëm, sa i përket disa aferave të tjera që lidhen fort me kryetarin e Bashkisë së Tiranës, lidhen fort me Edi Ramën dhe personat e tij të ngushtë. Pra, këto dosje, të cilat janë të lidhura fort me njerëz shumë të pushtetshëm, nuk kemi parë pra një ecuri të vazhdueshme ose të shpejtë nga SPAK. Dhe do doja që mos të kishte dy standarde për këta njerëz. Pra, nëse ne do flasim për një drejtësi të re, të ketë një standard për të gjithë. Të gjithë ata, qoftë opozitës, qoftë pozitës, që kanë thyer ligjin, apo që SPAK i gjendet që kanë abuzuar me buxhetin e shtetit, me taksa paguese shqiptar, të gjithë duhet të trajtohen njësoj dhe duhet të marrin dënimin e merituar. Për këtë besoj, dhe këtë mendoj që duhet të jetë e ardhmja e Shqipërisë dhe vetëm kështu ne mund të japim fund pandoshkueshmërisë në Shqipëri dhe vetëm kështu dhe qytetarët do fillojnë dhe të kenë një rikthim të besimit në politikën shqiptare. Tani Rudina po thot që SPAK-u nuk po ecë me ritëm të shpejtuar. Në anën tjetër, dihet që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka vite që janë duke hetuar presidentin Trump, njerëz të tjerë, dhe kalojnë vite për të hetu zyrtar të lartë të shtetit, sepse nuk është shaka në vendet perëndimore të arrestosh një deputet, një kryetar bashkie, një minister, një zëvendëskryeminist dhe pastaj ti të dalësh bluf. Por pyetja ime ishte kjo, që strategjia, dhe më thonë, me e godit sistemin e drejtësisë, kur ty nuk të konvenon, e me lavdru kur ty të konvenon, është strategji që do ju thotë nesër votuesve, hajde na votoni neve se ne jemi ndryshe prej atyre që janë pushtet. Thënë, të jemi sinqertë, nuk pëlqejnë bërë analizë, po i përgjigje me analizës a që thatë. Si formë pytje, Zoti Berisha nuk kujdeset fare për qëfar do të ndodhi thjesht me Amerikanët, me Donald Gratën. Kujdeset titulerë mbështetëzët vetë një narrativ. Êshtë si një ndeshje futboli ku një penalti ose një gol është diskutushëm. Do që fatin, historinë e vetë politike të alertë pak të në diskutushme. Ja bën me hile, apo kishtet të drejtë që u hapën këto procese. Ishte viktimë e SPAK-ut, apo ishte vërtet i ndëshkuar me merit në qofë se ndodhë e SPAK-ut. Këtë a i dojtë të lërë mbrapa. Se e di që nuk e fiton do të betejen, po të pak të në të lërë keq kuptimin dhe debatin pa fund. Kjo është analiza ime për të. Një nga gabimet më të rënda që ndodhë, kostet më të rënda që nga ka ndodhur për këta arsye, është se ne si opozit, me gjithë përpjekjet e mia brenda opozitës në atë kohë, që e zoti Basha, kryetar, duke i këmbgulur, duhet ta konsiderojmë reformën e drejtësisë se aleatin e vetëm që kemi si opozitë. S'kemi aleat tjetër. Dhe ne do duhet ta kishim këtë aleat. Sot ne nuk e kemi. Edhe pse ai realisht është aleat, sepse çmontimin qeverisë Edi Ramës nuk e kemi bërë ne si opozitë. Ja ka bërë SPAK-u. Zëvendëskryeministra në Arati, ministra në burg, ministra në arrest. Mund të jetë një 4-5, yjet e vetë të pushtetit lokal në përburgje apo të shkarkuar dhe të larguar nga sistemi politik shqiptar, këtë e ka realizuar SPAK-u. Nuk e kemi realizuar ne. As me vot, as me garë. Dhe në qofë se do duhet, kishim një aleat, do duhet ishte SPAK-u dhe reforma në drejtësi. Ne këtë e shtym, sepse nuk na duhet afer, se po na ndjeti afer, do duhet të duartrokasim dhe për aset që janë në dëmin ton. Por në dëmin ton nuk i duham, sepse duham të lëm pikë pyetjen, a e preku me dorë Maradona, po ishte gol vërtetaj? Këtë gjë do të lërmë mbrapa. E tjetër gjë, shqiptarët e kanë bërë zgjedhjen e tyre. Shqiptarët mbështesin masivisht SPAK-un, sepse kuptojnë që nga një qeverisi abuzive, i mbrojnë institucionet e drejtësisë. Dhe e fundit, të reduktosh opozitën, vetëm ke denoncimi korupcionit, ke ngelur maksimumi ke gazetarie investigative. Kjo është politikë. Pa tjetër politika denoncon politikisht. Por fakti politik, a i që unë them politikisht që korupcioni bashkisë e tjere, me faktin juridik që duhet të ahetoj SPAK-u, kanë diferencë shumë të madhe.
Al Capone vrau gjysmën e Chicagos, po u dënua për një dyshishe uiski e evazion fiskal. E rëndësishme është që sistemi drejtësisë minimalisht të të nxjerrë nga sistemi, të të bjerë ndoshta jo ke koka, po të bjerë ke xhepi, ato që vodhet të t'i marri prapë, t'ia kthej popullit në një formë tjetër. Dhe ky është aleat më i mirë dhe shërbëtor më i mirë ky institucion drejtësie se sa opozita për qytetarin. Prandaj ata mbështeten 70% qytetarët mbështesin reformën drejtësi dhe 25% opozitën. Dhe ne nuk mund ta kufizojmë opozitën vetëm ke kundështia. Po mër po, Sali Berisha e uren për vdekje Edi Ramën, se i mori zyrën. Ministrat e PD-s, ish ministrat, e uren për vdekje ku di un Flamur Noka ta ulën ballën. Se do që të jetë në vend të ulën ballën siç ishte. Po nuk është ky dallimi për qytetarin. Çfarë dallimi bën ta ulën balla me tjetrin? Janë një njëjta gjë. Ne na duhet një ndryshim thelbësor. Ne duhet t'i japim përgjigje qytetarëve çfarë duhet bërë ndryshe. Jo kush do ta bëjë ndryshe. Çfarë? Ne këtë nuk e diskutojmë. Ne merremi me si do akomodojmë veten tonë për karrierën, për sisteme politike dhe për të mbajtur një tribunë dhe një adresë. Ne kam një pyetje për të tretë, që lidhet jetësisht me jetën e qytetarit të Republikës Shqipërisë, me përmirësimin e jetës, është ekonomia. Po. Po dëshiroj me dëgju më së pari mendimin e juaj Adriatik tek dy projekte madhore që unë nuk kam drejt të me dhëmë mendim, por mendoj që do të ndryshojnë Shqipërinë në mënyrë radikale. Projekti Sazanit, projekti Sazanit dhe projekti i portit të Durrësit. Për shembull, u ngrit pluhër edhe për autostradën e re që u bë. Kjo që vërtet na ka shpëtuar neve shqiptarëve të Veriut, mos them të Kosovës, se kur mbaron të nthuman autostrada e deri që lidheshim me autostradën e Durrësit, rudi rrafsh 2 orë i banim, si me ecë me traktar. Jo 2,5 euro, jo 2,7, po të portalet që shkruanin 27 euro, si që ka shpërthy një propagandë, një dezinformat e jasht zakonshme në disa portale në Kosovë kundër turizmit në Shqipëri, do t'jo dëgjohet muzikë sërbisht, jo atje kështu, portalet pagura nga Rusia, nga Sërbia tjera. Ju, nga ata që na duan të mirën. Po, ju personalisht, çfarë qëndrimi keni për Spaku, nuk po të pyse, di që ke qëndrim të mirë, pozitiv. Unë jam 200-300% në mbështetje të strukturës për popo. Kam qenë gjithmonë që në fjuni. Ma dje unë e kam thonë mësë me qenë Spaku në Shqipëri, unë asë me aeroplan nuk i bi mbi teritorin e Shqipërisë. Vazhdojmë të këto dy projektet madhore. Po. Projekti Sazanit edhe projekti i portit të Durrës. Atëhere, ti marrë me nafë. Unë bëj pjesë ata njërës të cilët e duan zhvillimin. Dhe zhvillimit vimi bazat shëndosha. Çështja është që ne duhet përcaktojmë rregullat si vjen zhvillimi. I vetmi problem që kam unë me këto dy projekte është fakti se si ato kanë ardhur dhe në këtë fazë. Pra, nuk është normale që të vi zotja Labart, haj një drek peshku me kryeministrin dhe ne ta marrim lajmin nga mediat tjera për të bërë këtë projekt, e pa u konsultuar këtu, e pa u diskutuar, e pa kaluar në filtra këtu. Nga ana tjetër, nuk është normale që zoti kryeministër të presë zonjën Meloni në Vlorë për drek peshku prapë, edhe të vendosë që t'jap gjadrin edhe të bëjmë marrëveshje të caktuara. Nga ana tjetër, nuk është normale që Sazanin ne ta marrim vesh nga Washington Posti, sepse vjen një behar këtu zonja Ivanka Trump me bashortin e vetë dhe kryeministri i pas ka premtuar këtë ishuin. Unë nuk kam problem me zhvillimin, unë kam problem me trajtimin e Republikës tonë si Republikë Gjepi, si Republikë personale. Dhe këtu e kam çështjen. Tani unë po t'jap vizionin se si e kam për perspektivën. Ja e ka shkel rregullat kryeministri. Ju si opozit duhet thoni shqyqyre dhe e kap nesër Spaku edhe këte. Mu më intereso projekti si projekt, jeni pro apo po, jeni kunder? Unë jam pro çdo projekti zhvillusmër. Por problemi është një sekond. Jo, s'është përgjithësuese. S'është përgjithësuese sepse po më the, ja po ta shpjegoj. Nëse më thoni që a duhet bër një port i ri për Durrësin, pra duhet zhvilluar dhe duhet treguar qyteti, unë jam po. Po nëse më thua që projekti në fjalë që po vjen i sjell qeverisë shqiptare 283 milion euro arktime, ndërkohë që i shkakton 2 miliard euro nevoj të investimeve buxhetore për të bërë portin e ri dhe minus ne jemi 1.7 miliard euro që duhet i paguajmë nga buxheti shtetit, unë them jo, sepse minimalisht unë nuk mund dal me humje nga kjo histori.
Pra duhet dalë të paktën barazim, në mos me fitim. Pra le të themi të fitoj ekonomia vendet e punës, të fitoj dursi bukurinë edhe zhvillimin, po me humbje 1.7 miliard nuk kam pse dalë. Pra nëse ma thua ashtu ai është kurth logjik. Ajo që un po të them është kjo tjetra. Si e mendoj dhe si aspiroj unë Republikën tonë nesër? Se për këtë jam këtu. Po. Un jam pro zhvillimit dhe zhvillimit total madje dhe nuk e kam problem fare të vi kush të doje të zhvilloj këtu sa kohë bën raport me ligjin dhe procedurat. Por a bjem dakord që një qeverisje zgjidhet për 4 vjet, pra kontrata është 4 vjeçare? Qeverisja aktuale, zoti Rama, a është mandati 4 vjeçar? Po. Kaq është kontrata. Atëherë më thoni dot ju mua se si mundet një qeveri e cila ka një mandat 4 vjeçar dhe një kontratë 4 vjeçare me Republikën dhe me qytetarët të marë vendime që kanë kosto 30, 40, 50 apo më shumë vite, pa pyetur qytetarët. Dhe unë këtu them, ne na duhet ndryshojmë ligjin për investimet, partneritet publik-privat dhe koncesionet. Si, për ato investime për të cilat e mira publike jepet dhe në 5 vite, pra kozgjatja e investimit është 5 vite që e merë privati, vendimi për dhënje me koncesion mund të kalojë nga këshilli i ministrave, pa tjetër. Sepse përkon me mandatin e një qeverie. Për koncesionet 5 deri në 10 vite, vendimi nuk mund t'jepet më nga qeveria, duhet t'jepet nga parlamenti, sepse është një vendimarrje për te një mandati, dhe duhet t'jepet me shumicë të thjeshtë. Për koncesionet nga 10 deri në 15 vite i nderuar, nuk mund t'jepet thjesht me një shumicë të thjeshtë një majorancë, sepse dikton jetën e vendit në tre qeverisit e ardhshme, e përpasoj do një konsensus më të gjerë popullor dhe opozitar. E duhet miratohet nga parlamenti me 35% e votave. Të lutem, dhe për një koncesion i cili zgjat mbi 15 vite dhe që dizenjon jetë në një vendi për 5, 6, 7 apo 8 qeverisjet e ardhshme, votimi duhet bëhet nga parlamenti me shumicë kushtetuese që do thotë 2/3 e votave. Nëse ne duam ndërtojmë një republikë ku investimet mbi pasuritë publike dhe pasuritë publike jepen te palët të treta për t'i përdorur e për t'i shfrytzuar, duhet patjetër vëmë këtë rregull. Pse? Sepse ne kemi sektorin e naftës si nderuar. E dini ju që në 25 vite ne nga sektori i naftës kemi arkëtuar zero tatin fitimi. E dini ju sa milion ton naftë janë nxjerrë nga Shqipëria në këto 25 vite? Ha? Vetëm, më mirë është mos më ditë. Jo ta them unë. Po. Vetëm nga marrëveshjet koncesionare me privatët, ne kemi nxjerrë mbi 15 milion e 600 mijë ton naftë. 15 milion e 600 mijë ton naftë vetëm nga marrëveshjet koncesionare me këta privatët. E dini sa kemi arkëtuar nga këto tatim fitimi? Zero. Zero. Më falë, po kush je ti që pas ke dhënë, qa je ti që pas ke dhënë një kontrat koncesionare para 25 vitesh, që unë edhe pas 25 vitesh ti ke marrë 15.6 milion ton naftë dhe unë nuk arkëtoj dot asi fitim për popullin tim, dhe qa fitojmë ne nga jo kontrat koncesionare? Kemë fituar në ndotjen e Patos Marinzës, i bëu analiza, se i kam bërë si avokat, se bëj gjyqe të banorve të Patos Marinzës atje, i ketë gjithë me 80% më shumë se normën metaleve të rënda në gjak. Kemi fituar ndotjen e ambientit, kemi fituar prishjen infrastrukturore të rrugëve, të shinave, të trenit e merat, kemi fituar ndotjen e petroliferës në gjirën e Vlorës, aty që transportohet nafta, dhe pas kemi marrë vetëm mjerim dhe vuajtje. Çfarë ka ndodhur me koncesionet e Bulqizës aty në Bulqiz? E dini ju që Bulqiza e mbyllë? Fal, Bulqiza i nderuar është qyteti që jeton mbi zonën më të pasur të Ballkanit. Dhe është qyteti më i varfër i Ballkanit. Statistikisht më i varfër i Ballkanit. Çfarë kemi marrë në 25 vitet e fundit nga rezervat e mineraleve të Bulqizës? Ulni sasi e marrë. Ta them unë çfarë kemi. Ta them unë çfarë kemi marrë. Kemi marrë vetëm 10% rent minerare, një tavje të madhe dhe kemi marrë prapë 0% tatim fitimi. Edhe diçka rrove po ta përkujtojon. Kemi marrë edhe shumë minatorë të vdekur. Mbi 300, më fal, kërkoj shumë ndjes familjarëve tyre që nuk i përmenda. Mbi 300. Ta plotësova, Rudi. Tani, pyetja është e njëjtë, po vetëm unë e kam një diçka me cilën do të dëshiroja ti me elaboru në bazë të kanë vështrimit tanë. E tha Adriatiku, tha duhet pyet populli, se ky shifet pak që është i majtë ekstrem. Jo, jo, unë jam i djathtë i qendrës pra të punë, po populli mos e trajtoni si apendiks. E dëgjo, duke lexuar nga një herë mesazhe, mbase nuk e dëgjon veten, po unë jam nga të paktit moderator që shumë i dëgjoj musafirët. Unë e dëgjoj. Për vendimet e mëdha,
duhet pyetur qytetarët. Po kush s'është e marrë kjo si politikë? Po, ani po bëj shako se s'ka ligj. Ah, okay, okay, dakor. Po un jam I bindur, e kam bindje, jo mendim, që shqiptar të majtë të djathtë nuk ka deri më sot. Ndajmë të njëjtin mendim. E, bravo. Nuk ka. Këtu mvaret me cilën dorë vjedhim. Po që ka shqiptar në detë të majtë të djathtë nuk ka. Tani Amerika, për shembull, Shtetet e Bashkuara të Amerikës me pyet qytetarët a duhet me ndihmu Ukrajinën apo s'duhet me ndihmu, nuk ndodh. I kanë digjet, kanë kushtetutën, a i dakord me mu? Varet, sepse është nga çështjet kryesore kur bëhet debati presidencial, ku presidentët flasin për edhe për marrëdhëniet me jashtë, edhe një nga pikat që ata diskutojnë apo flasin. Vetëm referendum nuk bëjnë. Pastaj mbaret nga mbështetja qytetare, ha? Por është e rëndësishme. Dakor, po dalim te... Nuk e pyesi nëse duhet ta bëjë një gjë të tillë, por nga ana tjetër kur qytetarët ndeshkojnë me vota, ha? Dakor. Tani te Sazani edhe te Porti I Durrësit, çfarë qëndrimi ke? Mendoj që jam dakord me parafolsin, mendoj që duhet parë me imtësi procedura se si pra çfarë fitimi do kemi ne nga këto dy investime, duhet parë dhe duhet ketë transparencë nga qeveria se si merren këto vendime dhe pse duhen këto investime turistike apo se si qytetari thjesht do përfitojë nga këto përfitime apo investime. Ajo që ka është rëndësishme që të përmënd për te këtyre investimeve është që nëse do flasim për ekonominë shqiptare, sepse në bazë kjo si çështje ka ekonominë shqiptare. Dhe nëse ne nuk arrim do të flasim bi dy shtyllat kryesore të ekonomisë shqiptare që është shëndetësia dhe arsimi, dhe që qeveria sot e ka futur totalisht në kolaps, sidomos shëndetësinë, sidomos edhe arsimin që kemi mbetur totalisht mbrapa me premtimet e tyre që do arrim pra 5% të PPP-s që do investojnë në shëndetësi, gjë që s'ka ndodhur sot, niveli është prap mbi 3%, si dhe shëndetësi ashtu dhe në arsim. Pra, kemi një qeveri e cila I kthen shpinën shëndetësisë, pra të drejtës së jetës dhe arsimit të ardhmes të këtij vendi. Pra dy gjëra thelbësore për ekonominë dhe të ardhmen e këtij vendi. Pra unë më mirë se të merremi me këto investime, unë mendoj që qeveria duhet të matet pikërisht nga mungesa që ka bërë në kolapsi që e ka futur këtë vend, sepse këto dy shtylla kryesore mendoj që I kanë çuar qytetarët shqiptar që të largohen nga Shqipëria dhe e kanë bërë që ta braktisin Shqipërinë në masivitet. Pra, po të marrim koncesionet që ju përmendëm pak më përpara, nga shëndetësia, humbja që kemi patur ne në shëndetësia, nga koncesioni I sterilizimit, bi 430 milion euro që e kemi diskutuar këto, jo vetëm këto inceneratorët që sot përfliten mbi 130 milion euro që sot tek kësaj dite prapë qytetarët shqiptar po paguajnë për këto me taksat e tyre për këto inceneratorë që nuk ekzistojnë, pra po ti mbledhësh këto shifra bashk, ti kupton që këto shifra duhet I kishin shkuar sot qytetarit për shërbime që ata mund të marrin në përditshmëri. Dhe të gjitha këto lekë që janë futur dhe janë përvetësuar nga sot nga njerëzit e korruptuar qeverisë Rame, nga njerëz të cilët vazhdojnë dhe urojnë me shpresojmë që spak do t'i kapë dhe do t'a qoj këto afera deri në fund duke mos mbajtur me hatur asë kënd, sepse ne këtë duhet të shojnë, dhe këto shifra pra që flasim janë shifra të majme, shifra të cilat sot do kishin ndryshuar jetën e shumë qytetarëve, sot do kishin familje të cilat do kishin të ardhura të paktën të kishin bërë dy ditë pushime, edhe po të shikosh panoramën e plazheve sot, qytetarët shqiptar, familjet shqiptare thjeshta nuk kanë mundësi as të çojnë fëmijët e tyre në pushime. Pra, kemi arritur një nivel ekonomik shumë të ulët, shumë të varfër dhe kjo është për shkak, mendoj unë, korrupsionit të majmë që vjen si pasojë e këtyre koncesioneve të PPP-s. Pra, shifrat flasin vetë, drejtësia duhet bëjë detyrën e saj, po të flasin prapë se me që e prekëm këtë temë pak më përpara, qeveria Rama prapë dhe ata janë duke e kundërshtuar se janë hipokrita dhe shumë të mdhenjë. Këte pretendojnë si kur mbështesin drejtësinëre, këte nuk janë gjëndje të respektojnë gjykatën kushtetuese.
pra me vendimin që ata shprehen sa i përket mandatit të Olta Gjaçkës. Pra, shikojmë një qeveri e cila këtej pretendon i bën lajka Dumanit, te nga nga tjetër nuk respekton gjukatën supreme, gjukatën më të lartë në këtë vënd, që jep vendimin e saj, për sa i përket edhe vendime që ajo ka marrë kohët e fundit, si për profesionet e lira, pra për taksën, që një taks shumë e madhe për ata profesionist që në fakt e majnë ekonominës, e fituan. Po, pra, shpikërisht kjo gjukat që sot Rama e sfidon dhe nuk e respekton në vendimet e saj. Atë bardhë, doja them një këshillë dhe Rudines dhe Adriatikut. Për kur të filloj fushata, do juftoj në emision. Ama më një kusht. Kur t'ju pys, me më përgjizhin pytje. E pyta Rudinën për Sazanin edhe për portin e Durrësit. Unë të përgjigja për të dyja. Ju përgjigja, po kjo me shumë diplomaci ka lojta ajo. Po pse na fute në një thes, dhe më dhe. Jo, jo, e tani kam pytjen e fundit për ju, Zoti Kadili, 2 minuta i kene, se kemi kalu kohën. A kam diçka që kam harru me të pyt, e para se me në studio i këtë në veke këte, do doja të atosha publikisht. Po e them, pa i bërë pytje vetës, unë sot qëndroj në ato që... Gjithmonë e rezervoj fundin me këto pytje, t'ju tha musaferve, që kam harru me të pytë? Unë kam zgjedhur që para 3 vjetësh që të brënda Partisë Demokratike në atë kohët, që filloj ndarja, të inicioj ato që është iniciativa demokratike, ide, një përpjekje për të ndryshuar opozitën nga brënda. Gjithnjë e më tepër, balafaqohem me individ që kanë zgjedhur të ndryshojnë opozitën ke Berisha apo ke Basha që janë të zhgënyër. Unë vazhdoj bëjftes sistematike, të përsëritur, gjithë kolegëve të mi, braktisni projektet tashmë të dështuara. Mos prisni që të peshoj si gjelë deti një natë para zgjedhjeve Sali Berisha apo Lulzim Basha për të futë në lista deputetësh. Mos e lidhni politikën me karierën, lidheni me çfarë duhet bëjmë ndryshe. Jemi shkëputur si politikë krejtësisht nga shoqëria shqiptare. Dhe unë për këtë i ftoj gjithë kolegët, edhe ata që nuk janë në Partinë Demokratike. Se që kur është krijuar ide, ka pas këtë qëllim. Antarë të partisë, por opozitarë kryesisht. Dhe opozitarët mund prodhojnë ndryshimin në qoftë se energjizojmë këtë lloj lëvizje. Lëvizja mund të kthehet në informacion politik alternativ. Formacionet politike nuk kthehen në lëvizje. Faleminderit shumë, Zoti Kadili, Rudina Ajdari, shumë faleminderit. Respekt, Adriatik, faleminderit, do rishihemi prapë. Mersi. Do vini këtu dhe do flasim se kemi kohë gjatë, po edhe pse pajtohem shumë me Rudinën, e cila tha që zgjedhjet do vinë shumë shpejt. Unë nuk e di nëse do jem pjesë e fushatës, sepse me idejt e mire gjithmonë rrezikoj të bëjmë pjesë e fushatës apo garës, kështu që të shohim. Të presë minimalisht që të vish në rolin e analistës. Jo, analiste nuk do kisha dëshirë. Po në qo se nuk jenë disë, do vish të flasësh për idejt, për... Për pjekja ime ka qenë gjithmonë të japë kontributin për Partinë Demokratike, nga do njëherë nga dhe nga pamundësia kam qenë dhe jashtë Partisë Demokratike, për jo për fajt tim, por gjithsesi unë do mundohem që të flasë për atë që është në të mirë të Partisë Demokratike dhe të vëndit. Dhe mendoj që Partia Demokratike i ka gjitha shanset për të ardhur në pushtet në muajt e ardhshëm, vetëm nëse lëviz disa gurë dhe i jep shans Partisë Demokratike për të reformuar, për të patur një ekip të ri si që ta, për të bashkuar gjithë opozitarët bashk, për të patur disa ide që vërtet qytetarët të kthejnë kokën dhe të kuptojnë që po, këta do janë të gatshëm, apo janë në gjendjet në qeverisë nesër. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Nderuar teleshikues, do rikthehemi në pjesën e tretë pas publicitetit, ku do flasim për Fredi Belerin, ai i cili nga Athina tha që himariotët duhet ta dinë që i mbron nana Greqi. Vetëm pas pak.